Ministri i Brendshëm Sandër Lleshaj, i shoqëruar nga prefekti i qarkut Durrës Roland Nasto, drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit, drejtues vendor të kufirit dhe policisë, zhvilluan një inspektim të masave për mbarvajtjen e sezonit veror e të sigurisë në zona e plazhe, si dhe masave për parandalimin e përhapjes së epidemisë. Lleshaj dhe ata që e shoqëronin u ndalën dje në zonën e plazhit të Durrës. Ministri Lleshaj garantoi mobilizim për zbatimin e kërkesave të autoriteteve shëndetësore kundër COVID-19, duke kryer inspektime të përbashkëta të gjitha agjensive. Po ndjekim sot në Durrës masat e marra nga organet shtetërore në përballim të situatës COVID dhe për sezonin turistik. Masat për zbatimin e kërkesave të autoriteteve shëndetësore kundër COVID-it përbëjnë prioritet të madh për gjithë institucionet, për policinë e shtetit veçanërisht. Shoh që ka mobilizim të mirë nga gjitha institucionet. Në drejtinë e prefektit bëhen inspektime të përbashkëta me pjesëmarrjen e të gjitha agjensive të policisë, të autoritetet shëndetësore, të ushqimit, të punës e të tjera. Mëtej, ministri u shpreh se ndërhyrja e fortë për të ndëshkuar ata që me papërgjegjshmëri rrezikojnë të tjerët do të bëjë të mundur ndërprerjen e zinxhirit anticovid. Duhet të ndërpresim me çdo kusht zinxhirin e përhapjes së mbështetshme të virusit. Dhe këtu kërkohet sensibilizim, por kërkohet ndërhyrje e fortë autoriteteve për të ndëshkuar të gjithë ata që me papërgjegjshmërinë e tyre rrezikojnë të tjerët. Ministri tha se nuk do të lejohen dhe zhurmat që të shëndrohen në faktor shqetësues dhe kontaminues, duke u kthyer në një lloj virusi të dytë. Është me rëndësi të theksoj rëndësinë që ka kujdesi për qetësinë e pushuesve, sidomos në orët e mbrëmjes kur muzika shëndrohet në faktor shqetësues dhe kontaminues, shëndrohet në një lloj virusi të dytë. Në për këtë policia e shtetit ka marrë masa të plota për të goditur çdo rast. Pa përgjegjshmërie, java 11 dhe në fundjavë ora 12, niveli i zhurmës në lokale duhet të përfundojë në zero. Dhe policia e shtetit duhet të marrë masa dhe do të marrë masa, ashtu se edhe sigurisht edhe i ka marrë, për të goditur cilin do që me pa përgjegjshmërinë e tij ose në shërbim të oreksit të tij për të bërë para, shkatron ose dëmton shëndetin dhe qetësinë e tjerëve. Pas tërmetit të 26 nëndorit dhe COVID-19, qyteti bregdetar i Durrësit është duke kaluar një sezon turistik mjaft të vështirë, i shoqëruar me mjaft pikpyetje nga ana e operatorëve.